Me smiqve dhe artistëve, mjeshtre e madhe arti dhe ishe stari ka festuar 81 vjetorin e lindjes në hollin e teatrit Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Gjatë ceremonisë nuk munguan batutat plot humor dhe as torta e ditëlindjes që mbante numrin 18. Aq sa ndjehet dhe aktoria që konsiderohet jeshia ndërbite e skenës së estradës dhe teatrit të Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Ai shestari i përket brizit të parë të aktorëve profesionistë shqiptar. Ajo mbetet një nga aktoret më të dashura për publikun me 10 role të realizuara mjeshtrisht në skenën e estradës dhe teatrit, si dhe në kinematografi. Në Durrës e njohin dhe e duan të gjithë brezat, fal angazhimit të saj edhe në shfaqjet për fëmijë gjatë dekadës së fundit. Për të, vitet janë thjesht numra, ndërsa aktrimi si ajri i detit që i jep gjallëri. Kur bëhet datëlindja apo festa me shokëve dhe miqve, shkon shumë bukur. Se vërtet i jep dashuri, po edhe merr dashuri. Dhe kjo dashuria është gjëja më e bukur në jetë. Dhe nuk të gjithë njerëzit nuk duhet të përtojnë të japin dashuri, se do ta kalojnë më bukur.